Të nderuar shikues, u rikthyem në studio për të vazhduar në pjesën me të ftuarit e ditës për sot. Në fakt sot do të flasim për një sukses tjetër të radhës ose një të arritur tjetër të rinjëve tanë, të nxënësve tanë. Konkretisht bëhet fjalë për shkollën fillore Luit Gurakuqi të Zhelinës, në këtë rast klubi shkencor i nxënësve ka marrë vendin e parë në gara në shkollën Marif, organizuar nga një panair i projekteve shkencore, konkretisht në lëndën e fizikës. Dhe ne kemi nderin që në studion ton të kemi vet arsimtarin Ali Osmani. Përshëndetje dhe mirëserdat, arsimtar. Përshëndetje, mirë se u gjetë. Dhe kësaj radhe kemi dy nxënëset, Alenën dhe Jehonën. Përshëndetje dhe mirëserdat. Përshëndetje. Dhe pastaj në pjesën tjetër do t'i marrim edhe nxënësit e tjerë. Atëherë arsimtar, fillimisht për të bërë një hyrje të këtij emisioni, mund të flasim pak mbi biografinë tuaj. Njëherë së pari ju përshëndes. Për zemërsisht ju falemderojmë për ftesën që na dhatë një hapësirë që edhe këto nxënës tanë kenë mundësi për të shprehur rezultatet pozitive të cilët për fat të keq në kohën e fundit janë në numër shumë të vogël. Jam Ali Osmani, i lindur në fshatin Uzurmisht më vitin 1964. Shkollën fillore e kam kryer në fshatin Shemshov, vazhdimin shkollën e mesme e kam të kryer në gjimnazin e Tetovës, edhe atë në vitet 80-ta, kur gjimnazi Tetovi ishte një ndër shkollat më të fuqishme të ish Jugoslavisë. Pas kësaj, vazhdova shërbimin ushtarak. Me kthyerjen nga shërbimi ushtarak, u regjistrova në shkollën e lartë pedagogjike në drejtimin fizik-kimi dhe me sukses pas mbarimit të saj, më vitin 1987, për herë të parë, mora ditarin si arsimtar në shkollën, po atje ku e këm kry shkollën fillore. Aja ka qenë shkolla e Shemshovës, në të cilën këm dhënë lëndën e arsimit muzikor. Një vit më vonë, mora ftesë nga shkolla fillore Josip Broz Tito, e ashtu i quajtur në atë kohë, e fshatit Zhelinë, për të punësuar atje si arsimtar i lëndës së fizikës. Mirë po, shkolla e Zhelinës kishte diapazon më të gjerë, në të ngërtheshtin edhe shkolla tjera, si që ishin teritoriale, Leshnica e Epër dhe Strëmnica. Pra shkak, u detyrova që të punoj në Zhelinë qendër dhe në Strëmnicë. Kjo zgjati një periudhë dikun 12 vjeçare. Pas kësaj, dul një liq në të cilin disa arsimtar u penzionuan para kohë. Me penzionimin e tyre u hap mundësia që të punsohem në qendër në Zhelinë më vitin 1999-2000, ku edhe marë vendimin si arsimtar i lëndës fizikës dhe kimisë. Edhe sot e kësaj dite punoj dhe veproj në këtë institucion arsimor. Të kalëm në temën për të cilën flasim dhe sot. Si u erdhi deri tek marrja e ftesës për pjesëmarrje në këtë panair të projekteve shkencore të organizuara nga shkolla Marif? Me 27.11.2923, murëm një mesazh nga drejtori i shkollës se shkolla, gjithësisht kolegji privat Marif, organizonte një panair ndërkombëtar dhe ku do të mbikëqyreshin projektet shkencore. Në atë panair duheshte të bëhet aplikimi më së voni deri më 3 vitit 1923. Edhe me që diapazoni për të paraqit ishtë i shkurt, dikund hapsir kishim 8 ditor, na së bashku me nxënësit vendosëm që të marim pjesë në këtë panair. Ajo që mësë shumë t'i mënziti për të marë pjesë në panair ishin disa regula që i kishte shkolla Marif, ku bashkë me emailin që na kishin dërguar për pjesëmarrje, edhe ata i kishin potencuar me radhë. Për shembull,
Regula e parë ishte se ngjarja do të mbahet në shkollën Marif, në lokalet e tyre, pastaj nxënësit që do të marrin pjesë, të gjithë shpenzimet duhet të siguron shkolla e cila i dërgon nxënësit, ndërsa atje shkolla Marif do të na siguronte vetëm hapësirën edhe ushqimin në kohën e drekës. Disa rregullat të tjera që ishin më tërheqëse për na, ku edhe fituam një vetbesim se mund diçka të bëjmë, ishte ajo që komisioni për vlerësimin e punimeve shkencore do të kryeshte jo nga profesorët e shkollës Marif, po nga profesorët eminent të cilët japin mësim ose ligjërojnë në për fakultetet të ndryshme në për universitetin e Tetovës dhe tjerë. Kështu që më gëzoj fakti pa mas dhe filluam ato dyshime që i kishim ndoshta se bëhet në një padrejtësi në njerë, si zakonisht. Ato na, disi në ushdukun. Regula tjetër që është interesante se për prezentim kishim maksimum 5 minuta. Çdo arsimtar mentor ose profesor mentor kishte së paku 5 minuta për të prezentuar projektin e tij shkencor bashkë me nxënësit e tij. Rregulla tjetër që ishte po më rëndësi se një mentor nuk mund të paraqitte më shumë se 2 projekte shkencore. Dhe kështu ne vendosëm së bashku me nxënësit të cilët i keni para jush, që të marim pjesë në këtë panair shkencor me një produkt të cilën duhet ta krijojmë. Edhe një konstatim tjetër që ishtë me rëndësi të regulat që i parashtron të shkolla, se gjatë vlerësimit, arsimtarët dhe mentorët nuk guxojnë të jenë në praninë të nxënësve. Gjë që do të vlerësohet puna e tyre efikase, pa prezencën e mentorit. Komisioni përbëhet prej 3 antarëve. Antarët e komisionin kishin fleta të veçanta ku bëshin vlerësimin për çdo prezentim që bëshin nxënësit. Dhe në fund, thotë, të gjithë nxënësit do të shpërblehen me nga një certifikat për pjesëmarrje, ndërsa 3 vendet e para do të shpërblehen me certifikata për fituesit. Edhe do të dajnë shpërblime, vendi i parë, i dytë dhe i tretë. Nga kjo, po ashtu më rëndësishtë se nëse thotë 2 projekte kanë numër të njëjtë pikësh, fjallën kryesore për vendosjen se kush është i pari apo i dyti, do të vendoste profesori i cili është i lëndës përkatës. Pra nëse bëhet fjallë për lëndën e fizikës, profesori i fizikës, i cili këtu pa dyshim se edhe emrin do t'ja përmendni, profesor doktor Bashkim Ziberi, edhe kjo neve në mundësoj që kësaj pune të him me një elan, me një eufori më të madhe dhe të kemi shprehje se ndoshta diçka do të arrijmë. Kjo ishtë sa i përket rregullave dhe pjesëmarrja në garat. Sigurisht do të vazhdojmë bisedën edhe me juve arsimtarë dhe në pjesën tjetër, por unë dua të ndalem pak edhe tek nxënësit, flasim pak me Alenën. Cilët janë aktivitetet e ndërmarra ose formimi i klubit shkencor të nxënësve, Alena? Përshëndetje, së pari desha t'ju falenderoj për ftesën dhe kohën që keni ndarë me ne. Unë jam Alena Sadini, nxënëse e klasës së 9, pranë shkollës fillore komunale Luiç Kurakuqi, fshati Zhelin. Ne me marrjen e ftesës për në garë në shkollën Marif, me 27 nëntor 2023, me njëherë filluam pregaditje, dhe me thënë së pari, krijuam një klub shkencor të nxënësve, ku do të merrnin pjesë nxënësit e klasës së 9. Antarët e klubit do të ishin nxënësit e klasës së 9 me sukses të shkëlqyeshëm në lëndën e fizikës, ku gjithsej morën pjesë 5 nxënës antarë.
Antarët e klubit janë Artiona Bekiri, Jehona Ashimi, Hana Baki, Gjemile Islami dhe Alejna Sadini. Me formimin e klubit shkencor të nxënësve, Artiona Bekiri me aklamacion e zgjodhëm si udhëhecëse të grupit, ku do të na përfaqësonte në gara ku organizoheshin në Marif International Schools. Pa. Kalem pak të flasim edhe me Jehonën. Jehona, mund na flasish për projektin ideor pak? Përshëndetje. Së pari desha t'ju falenderoj për ftesën. Unë jam Jehona Ashimi, jam nxënëse e klasës së 9 në shkollën fillore komunale Luigj Burakuqi të fshatit Zhelin. Ne kemi realizuar idenë tonë më njëherë pas formimit të klubit shkencor të nxënësve, ku është dashur të jepnim ide për projektin që do ta prezantonim në gara. Pra të ishte një ide e kapshme, e realizueshme dhe që t'i plotësonte kriteret shkencore të projektit konkurues. Njëra nga antarët e grupit, gjatë shfletimit të librit të fizikës, e pa një foto ku qëndronte një altoparlant dhe disa topfa të vegjël të vendosura mbi të. Kjo foto neve na ka nxitur për t'i marrur mjetet dhe veglat për ta ndërtuar makinën tonë. Nga vetë fakti që gara ishte shumë e madhe, ku kishin marrur pjesë nxënës nga e gjithë Maqedonia, është ndjej meqëse normale që kur vlerësuam me çmimin e parë, ne u gëzuam shumë. Dhe ky fakt gjithashtu neve na ka dhënë shqytje që aktivitetin ton të mos e lëmë me kaq, por të vazhdojmë me të njëjtin intensitet. Si përfundim, mesazhi im për të gjithë nxënësit do të ishte që mos dorëzohen, ta shprehin aktivitetin e tyre, sepse gjithmonë mundi dhe përkushtimi vlerësohen. Dhe gjithashtu desha ta falenderoj arsimtarin ton për punën e paloshme dhe mbështetjen gjatë gjithë këtij rrugtimi. Ne ju dëshirojmë dhe shumë suksese në të ardhmen, ju përgëzojmë sigurisht për çmimin dhe urojmë që sërish të jeni pjesë e misioneve tona sigurisht për suksese të tjera. Atëherë me vajzat këtu do të përshëndetemi, do të bëjmë vetëm një shkëputje të shkurtë për të bërë ndryshimin realisht të nxënësve të tjerë të cilët kanë marrë pjesë në këto gala. Të nderuar shikues, pra u rikthyem sërish në pjesën tjetër të emisionit, vazhdojmë të flasim për projektin, të cilin projekt dhe kemi mundësi që ta shohim edhe këtu në studio, pra bëhet fjalë për një projekt me të cilin kanë ngaruar nxënësit e shkollës fillore Luigj Burakuqi të Zhelinës në lëndën e fizikës dhe kanë marrë vendin e parë. Vazhdojmë në pjesën e dytë dhe vazhdojmë të kemi sërish arsimtarin në studion ton si mbështetje kësaj radhe për dy nxënëse të tjera të cilat na kanë ardhur, Artiona dhe Hana. Përshëndetje, mirë se erdhat. Artiona, mund të flasish pak për hartimin e projektit shkencor? Përshëndetje, ju falemenderoj për ftesën. Në fillim, unë desha të tregoj të falemenderoj mentorin ton, profesor Ali Osmani, për mundin dhe kohën që ka harxhuar gjatë këtij rrugtimi. Pas përcaktimit të qëllimit, duhej që ne të përcaktojmë skemën dhe planin hulumtues, gjithësisht fazat e një projekti. Duke u nisur nga ideja se ky projekt duhet të kishte qëllim reciklues dhe ekologjik. Qëllimi kryesor ishte që në këtë projekt të përfshiheshin fazat e lartë përmendura. Pra, që të ishte një projekt ekologjik, të kishte karakter reciklues dhe ndërtues. Dhe nga kjo e mori emrin reciklojmë dhe ndërtojmë. Po, dhe kjo ishte përsa e përket hartimit të projektit shkencor Artiona. Faleminderit. Hana, do na flasish pak për rjedhën e punës projektuese. Përshëndetje, unë jam Hana Baki, jam nxënëse e klasës 9A1 pranë shkollës fillore Luigj Burakuqi të fshatit Zhelin. Ne hapat e parë i filluam në afërsi të shkollës, ku aty e hasëm gjendjen kaotike të ambientit shumë të ndotur. Aty gjetëm materiale të ndryshme, si shishe plastike, copsa metali, copsa qelqi të thyer, altoparlante të prishura e shumë materiale të tjerë. Së pari, ne vendosëm që ti marim shishet e plastikës dhe altoparlantat, ku ato i pastruam dhe i morëm në kabinet, ku do i përdonim për ndërtimin e makinës bingo. Pasi kontrolluam altoparlantat nëse ishin në rregull, më njëherë ne filluam me punën. Do me thonë kjo ishte faza e dytë e projektit, po, që do të realizoj në kabinetin e lëndës së fizikës. Unë në të ardhme dëshiroj që të vazhdim mjekësinë në shkollën Nikola Shtenjë, sepse unë mendoj është një shkollë shumë e mirë dhe shpresoj që t'ia dalë me sukses. Sigurisht që do t'ia dalësh, ju përgëzojmë gjithashtu për punën e madhe që cilën keni bërë. Besoj që është një aknësi shumë e madhe arsimtar kur çojësh se si i mbështeten nxënësit nga ju dhe kanë sukses, padyshim. Po, si jo, është krenari për ne, veçanërisht në to kohra kur arsimi për fat të kesh është në një situatë alarmante, të kesh këshu nxënës që dëshirojnë, kanë vullnet për punë, është aknësi e madhe.
këta, derisa i numruan fazat e projektit, thanë se projekti ka 3 qëllime. Janë përfshi në një vend, edhe pastrimi ekologjik, edhe riciklimi i materialeve, edhe të dyja së bashku të bëjnë një makinë që është funksionale, por që ka kapacitet aq sa mund në këtë moshën e këtyre nxënës të kryer. Pasi këto fizikën një vjet e gjysmë gati që e mësojnë. Prandaj është krenari. Sigurisht. Ne ju dëshirojmë dhe suksese shumë të mëdha në pjesën tjetër të emisionit, sigurisht do flasim edhe për arsimin në vend. Ne në fakt këtu do ta përshëndesim Hanën për të marrë një nxënës tjetër i cili gjithashtu ka qenë pjesë Xhemile në fakt, për ka qenë pjesë e këtij projekti, kurse do të dëshiroja që Artiona të qëndrojë këtu sepse do ta flet pak si edhe si udhëhecë e këtij projekti. Pra bëjmë një shkëputje shumë të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak pjesën e fundit. Dhe të ndërruar shikues, rikthehemi në pjesën e tretë me nxënësen e tretë të shkollës fillore Luigj Gurakuqi të Zhelinës. Konkretisht flasim pra për garat të cilët janë organizuar në shkollën Malif, ku është marrë vendi parë nga ana e shkollës së Zhelinës. Atëherë në studion tonë ka mbritur dhe Xhemilja, një nxënëse tjetër, e cila përshëndetje Xhemilë, më erdhe. E cila do na flet për fitimin e produktit final pak më shumë. Po, gjatë punës në kabinetin e fizikës së pari ne u ndajtëm në 3 grupe. Grupi parë punonte me kornizën e makinës me altopalan me madhësi të ndryshme. Ndërsa grupi tjetër punonte me pjesën kryesore, gjegjësish me altopalan, shishe dhe me pjesë hameri. Kështu që dal nga dal makina filloi dhe e mori forma e planifikuar që i kishim në plan prej në fillim. Gjithë kjo procedur apo gjithë kjo pun është ndjekur nga përfaqësuesja e grupit, e cila ka qenë Artiona Bekiri, e cila ka pasur si obligim që të bëj foto dhe prej telefoni i ka vendosur në kompjuter, gjë që na ka ndihmuar shumë në prezantimin e projektit në shkollën Marif, ku dhe komisioni e vlerësoi shumë këtë gjë, sepse ne kishim treguar gjithë procedurën apo gjithë etapat e këtij projekti. Ky projekt zgjati disa ditë punë intenzive, por kryesore se ne morëm vendin e parë dhe dolëm të suksesshëm. Dhe për emocionet që ne kishim ishin të papërshkruar. U tha vendi 3, vendi 2 dhe në të gjithë i humbëm shpresat, por njëra nga nxënësit tha se ne jemi në vend të parë, por ne nuk e besuam këtë. Kur u tha emri jonë në skenë, ne të gjithë u shokuam, por ishim nxënësit më të lumtur në botë dhe ishte një ndjenjë vërtet shumë e bukur dhe shpresoj që të gjithë ta përjetojnë këtë ndjenjë. Të përgëzojmë gjithashtu Xhemile për punën e madhe që ne ke bërë së bashku me shoqjet e tua në këtë projekt. Atëherë profesor, të flasim pak për esurinë e aktiviteteve gjatë pjesëmarrjes, pra ditën kur është realizuar ky projekt. Para se të vim deri te dita e realizimit, atë që e tha edhe nxënësja Xhemile, për këtë projekt neve na është dashur të punojmë 8 ditë intensivisht. Çka do thotë kjo? Kjo do thotë se nxënësit pas mbarimit të shkollës, gjithsesi dikun mësimi mbaron paraafërsisht ora 1:15, ato kanë ndejt bashkë me arsimtarin dhe kanë punuar deri ora 4. Kjo nuk mjaftonte, pasi nuk mjaftonte, bëm formuam një grup në WhatsApp, falë internetit dhe tash mundësive që na mundëson kjo, dhe punën e vazhdojshim pas orës 6 në shtëpi, duke punuar me në distancë, të më thonë online. Dhe kështu, mërenda afatit 8 ditor, ne e formuluam të gjithë projektin me të gjithë fazat dhe etapat, ashtu si edhe i sjaruan në dënsit para prakë. Ditën që shkuam në garë, e dishim se është një garë intenzive dhe kërkon me të vërtet një angazhim maksimal. Për herë të parë ne mirëshim pjesë. Unë një ditë para asaj bisedova me profesoreshën e cila ishte organizatore dhe ajo më tha, për shembull, do fjalë që pak u preka, ti ke marrë shumë nxënës, ne aq nuk kemi hapësirë, ka shumë projekte. Unë i thash për nxënësit e mia, unë përgjigjem, po ju du më tregoni si bëhet prezentimi, se prezentimet bëhet në disa forma, ka shumë forma prezentimi. Çka bëhem ne? Ne bëhem atë që e përsëritë nxënësit. Projektin në 3 faze e përgjadit. 1. Në mënyrë teorike, duke qenë prezent, me prezent fizike,
e dita në mënyrë informative me anë të laptopit, atë që e bëni Artiona, dhe e treta ishtë praktikja se çdo pjesë e që është e kësaj makine ishte aty prezent edhe nxënësit, dy nxënësit Xhimilja edhe Hana kishin për obligim ato t'i sqarojnë duke shpjeguar Jehona dhe Alenja. Edhe kështu nuk lam hapësir ose shprastir për dëni rast këtë dhe një shenjë negative. Dhe pasi murëm vesh se projektet do të prezentohen 5 minuta ko edhe atë kalimthi, jo në salë ku do t'jenë prezent gjithë, se edhe ashtu mund bëhet prezentimi projektve, para të gjithëve, mirë pa jo mirë ka shumë ko, edhe çfarë këshin vendosh komisioni të shkon prej projekti në projekt dhe 5 minuta të dëgjon punimin e projekt. Pasi kjo dit ish intenzive, ne pre orës 8, dikund ka ora 9 në qendrën e Zhelinës, u tubuam dhe shkuam në Tetov. Së pari, nxënësit hangrën ushqim për shkak se dita ishte e djatë dhe e mundimshme. Dikund ka ora 10 e gjys mritëm në shkollën private Marif, International Schools, ku atje më njëherë një përgjigje se cila ishte për grupin tonë, na dha numrin rendor dhe na dërgoi në vendin ku duheshte të punojmë, nxënësit. Numri i jon rendor ishte numri 96. Aty pam se me të vërtet paska shumë punime. Mirë po vendi ku duheshte ne të bëjmë prezentim për materialet tona ishte i ngushtë, nuk kishte hapësirë të mjaftuar. Ashtu që unë kërkova nga përgjegjësia edhe një tavolinë ndihmëse, kështu që edhe atë na mundësuan, por edhe një kablo për rrymë, për shkak se aparati punon me rrymë, makina punon me rrymë. Pasi plotësuam këto kushtet, u bëm gati edhe nisi koha, dikund ka ora 11, koha e fillimit të panajirit, ku çdo profesor, arsimtar, prind, të cilët bile edhe nxënës të shkollave, të cilët e kanë para pa, për shembull disa nxënës kanë marrë edhe i kanë çuar të shohin se si mbahet një panajir shkencor në kushtet tona. Mos harrojmë që në këtë panajir shkencor nuk ka qenë vetëm lënda e fizikës. Aty kanë marrë pjesë 7 lëndë mësimore, edhe atë ka qenë informatika, matematika, fizika, kimia, biologjia, gjeografia dhe shkencat natyrore. Nxënësit që kanë marrë pjesë kanë qenë prej klasës së 6 fillore deri klasa e 9. Përveç këtyre edhe nxënësit e shkollave të mesme, viti i parë deri viti 4. Dhe kështu, kur nisi prezentimi i projekteve, gjë që ishte shumë interesante se komisioni aq në mënyrë profesionale e kryti obligimin, saqë nuk lejonte që arsimtari të afrohet afër nxënësve. Bile të jesh afër, jo në prezent, po afër mos të jesh. Dhe kështu besoj se kanë kryer një punë të mirë. Këtu te prezentimi, ditën e prezentimit, unë dua t'i falenderojmë disa arsimtarë të cilët na kanë përkrahur dhe erdhën me ne. Veçanërisht, në veçanti, mentorin e shkollës son, profesor Shaban Aliun, i cili tan ditën ka qenë prezent me nxënësit, për shkak se nxënësit ishte hera e parë që dalin në këto projekte, kishin emocione, kishin ndihmë për përkrahje. Nuk mjaftohte vetëm përkraja ime. O kuptum, përveç që besonin te unë, po duhesht edhe në një përkraje morale tjetër. Edhe kështu ja nisëm. Dikund ka ora 2 e gjys, na thirrën për drek. Pas kalimit profesorët komisioneve kam punua 5 orë pa ndërprer, 3 komisione për t'i kalu të gjithë projektet. Edhe kështu, dikund ka ora 7 në mbrëmje, na thirën në amfiteatër, ku na dorëzuan certifikatat për pjesëmarrje, ndërsa certifikatat për vendet, duheshte të presim. Edhe ne pritëm në amfiteatër, u ulëm, i zumë vendet dhe nxënësit komunikojnë tash në mes vetë, çka do të bëhet, si do të bëhet. Edhe mësuesi i tyre mjaft emocione, me që atyre nuk vazbulojsha se është ashtu, duke më munduar t'ju jap pak përkrahje kurajo, dhe kështu ndodhi. Ishte edhe një digresion tjetër interesant gjatë shpalljes së rezultateve se ne si udhëheqëse të grupit me aklamacion nxënësit e zgjodëm
Artionën, Peqiri. Mirë po, komisioni kër i ka shkrujt në certifikatën për vendin e parë, pasi janë 5 nxënës, nuk ka pas vend për 5, lartë e ka vënduar emrin e Xhemiles. Dhe tash, kur u shpall vendi i parë, a jeni gati, gjithë sala po, në gjuhën angleze, thot vendin e parë e ka marë Xhemile edhe pushoj pak. Kur në salë unë grintën plot Xhemile kështë pas, nuk shim qeme të vne. Në momentin kër e përmendin Bjemnin, atje Islamin, duket, edhe me dëvërtet ishtë kënaqësie madhe, gjithë që nuk mund të përshkruat, në zënësit u përqafuan me mua, dulën atje në Bin, pastaj profesor Esha e organizatori që ishte më thirën dhe mua atje, profesor doktor Bashkim, Erdë Ziberi, në dhuroj dhuratat, në përshëndet, i bëm, njësa, filluan me njëherë mesajin në zënësit në përshëtëpi, rjeti social ju e dini si funksionan kohën e fundit, filluan të vinë komentet, e këshu me rath, kjo ka zja deri ora 9 mbrëmje. Pas dales nga aty, në zënësit nuk i lashtë shkën shtëpi direkt, përshku angrem një darë të përbashkë dhe vazhduam pak atë gëzimin, edhe kështu u shpërndajtë në përshëtëpi. Kjo ishtë shkurt. Përsa i përket të gjithë këti angazhimi tuaj dhe kësa e curie. Artiona, cilët ishin emocionet, me qësë jemi në minutat shumë të fundit të emisionit, për shkak të edicionit informativ, cilët ishin emocionet, sepse ti ke qenë dhe u thecë e këti grupi? Të punosh me një grup ka që të mrekulueshëm, nuk ishte së ne e dishim pakët, se me mentorin ton, profesor Ali Osmani, një mësues i mrekulueshëm, ishte shumë mirë të punojmë, dhe ne kemi ushtruar shumë, kemi punuar shumë gjatë për këtë projekt dhe pritshim rezultat. Por kur i pam gjitha të klasa, gjitha të nxënës, ne nuk e pritëm të fitojmë vendin e parë. Dhe ja, si tregoi profesorin e, kur e ndëgjuam emrin ton, ishte një emocion i papërshkrueshëm. Artiona, ty dhe gjithë shoqeve të tua nxënësve, gjithashtu dhe profesorit, dëshiroj shumë suksese dhe uroj që në të ardhmen të keni suksese edhe më të mëdha, jo vetëm në gara, por sigurisht merrni dhe çmime dhe të arriturat të tjera. Të ka qenë një falenderoj shumë profesor që ndat nga koha juaj për qenë sot pjesë e emisionit ton për të folur për këtë sukses. Ju mirpresim sërish në emision, ndoshta për të folur për gjendjen e arsimit në vendin ton, për situatën e krijuar, për atë se çfarë hapash duhet merren për të tejkaluar këtë situatë. Ju falenderoj edhe një herë shumë. Faleminderit nga ju. Tash do të ftoj regjin që të ndjekim dhe një video të përgatitur nga vetë nxënësit se si e kanë prezantuar këtë projekt dhe do të kalojmë në edicionin informativ. Rikthehemi pas pak. Nëse të parlantja dhe
ndryshime të numrit ose cilindrave të membranës. Pastaj diçka që të ndryshojmë është në intensitet të definicioni i rrymës, ndryshohet dhe ndryshime të numrit në nitritëve, pra në intensiteti është më i urët, ditët të jenë më të kadashme, dhe në thosh më lartë ditët të jenë më të shpejta, dhe këtu është një ampermetër, i cili qëndron informacionin e intensitetit të rrymës. Pastaj çfarë kemi zhvilluar? Pas këtij kësaj kemi zhvilluar se numri i lëkurjeve dhe ditëve varet nga intensiteti dhe tensioni i rrymës, ajo gjithashtu varet edhe nga madhësia e antifazantit. Këtu e kemi produktin binar, si zhvillu të makina jo, dhe si kërëset gjatë fëshimin të makinës, nëse dhe një sot i artë, atë e themi se kërëset i ka fituar bingo, dhe ne si shpërbim dhe e artë i të kërëta. На фоне. Я шоколад на мороженом. Ладно, это мне больше шоколада на мороженом. А шоколад? Тут мы кидаем на фазу. Кидаем шоколад. Макинам бенго. Тут фаза е пара, шку кем и джету материалите не бъжки на фирон е доктор, да кто не кем и пруна на кабина. Да я продукти финал. Për para se që falenderojmë, unë desha që të rusit të shikoni një video të shkurtër, e cina nuk do t'ju marrë shumë kohë, dhe ne kemi ardhur në një përfundim se një foto vlen sa një video. Falënderit. Falënderit. Falënderit.